Organizata e qeveritare Lëvizja Përvizion të Përbashkët reagonash për ndaj tensioni mbi të gjendjes në Radishan të Shkupit, ku cak i sulmit është familja Zeqiri. Ne si organizata e qeveritare kërkojmë nga të gjithë institucionet vendore si dhe ato ndërkombëtare që të ndërhyjnë në qetësimin e gjakrave në atë pjesë të Shkupit dhe të parandalohet çfarëdo lloj sulmi fizik apo psiqik ndaj çdo qytetari pa dallim përkatësinë e tyre partiake, nacionale apo fetare. Ojë që Lëvizja Përvizion të Përbashkët po ashtu kërkojmë nga Ministria e Punëve të Brendshme që të ndërmarrë të gjithë masat të cilat janë në kompetencën e tyre për zbardhjen e rastit dhe autorit të këtyre akteve të nxirën para drejtësisë. Eskalimi i situatës konsiderojmë se nuk i shkon në favor të askujt, andaj sa më shpejt që kjo situatë të vendoset nën kontroll, aq më shpejt mund të vendosen parimet e dialogut ndërtetnik në atë pjesë të Shkupit, thuhet më tej në komunikat.